Po, mund me të kushtuat tek ta këngëtarët që i kanë shtret nëse e vërës me këngëtarë. A nëse me o zhëllorë, ju. Si, për shemë me dek një antori familjës, ha të bo kushtën ha këgja shtret, a pej 1.000 dhe 2.000 euro shkon. Po, mund me të kushtuat tek ta këngëtarët që i kanë shtret nëse e vërës me këngëtarë. A nëse me o zhëllorë, ju. A me këngëtar po, nëse ndu, s'kum një me këngëtar është. Jo, jo, jo. Nëse ndu me këngëtar, me kry një varrim. Mos edhe ju. Ma te vetën. Se këta pej pandemije, pej si ja u kanë olë, ta shë e kanë rritë qmimin këngëtar. Da të në kur për nëzojnë një dorësëm, një dorësëm. Pa, une, qëre, a diqyshës. Mos e keni rritë edhe ju për shkakt pandemije. Jo, jo, ne nuk e kemi rritë qmimin, nuk e kemi rritë, sepse ne kemi një marveshjet bukur me kuvendin komunal, po dy jivës, që nga viti 2013, dhe nga këtu ju bëj thirrje të gjithve që të mos përdorin këtë element e kam bëhu nëse kam bëhu ne. Marrveshja me komunën për shërbimet mortore është bërë në vitin 2013 në prill. Dhe atë kam nënshkruar unë dhe atëherë dhe ish kryetari veriu. Dhe falenderoj edhe pastarësit e ti, edhe zotin Rudarin, edhe zotin Bulliqin, e kanë vazhdu po. Që është një shumë komuna paguën për çdo rast djekës, 195 euro, komuna, e kanë vazhdu edhe pas një telash, bile mendoj që të tre liderët e komunës tonë, edhe Veliu, edhe Rudali, edhe ta Shkybulliqin, këtë çështjen e shërbimeve mortuore në raport me bashkinë islami janë shtuën ata. Mos e korrekt. Vesh disë një është lirë, të kryo me i keni pej komune, pej bashkësisë islami, pa, shikoj, ata paguen, ta vinë, sa pun veng, pështjelin edhe në aeroplan dërës. Dejte, pas kemë që mi bo, na kemë e vdikë krejtë, ti s'ki pështim, e di nga? Ja. Ti veç vëndim se pështim nuk i. Jo, une të nejtë jam, kur dësh, kur dëni, une të nejtë jam, se në kesh lo, shlirë, që ku jam, e. Po, pra ta vdikë ja ashtem sheftë dhe përvullim në ti pak si shlirë, se me disin nga. Sot, njerin e mojnë men, hëgjë, që u të shkete ideke, e në mram të apet diske, e menën nuk e kam në tukë. Ja, pa qyre, para lufte, tutu aty, tutu këtu, tutu për ju në miku, tutu për jadin. Tutu për të hapulla. Tutu për të hapulla. Në bërësi që janis që muzhagit i ki këtë hapulla. Tutu për i pulle, tutu për i qeni. Tutu se të rejë shkothi, se dini ju të qka artë. Jo, ajo të puna e rejës në pati në gjakështu. Edhe i rejshmi i mirë mëre. Sis në rejshim, pejst tani, se me njerë shka ishmi atje në fotografeshin, në që në gazet, rejt. Me gjithat, kombi unë dëshmoj pastaj fuqinë e vetë dhe jemi këtu ku jemi.